Fakte të reja që publikohen në media, por ende shumë pikpyetje lidhur me rrethanat e vdekjes së 32 vjeçarit Lar Kurti. Keni ndjekur edhe sot për gjatë ditës së sotme në syrin e televizion detaje që kanë ardhur nga prokuroria e Tiranës, nga ana tjetër avokati i popullit që është duke hetuar lidhur me veprimet dhe mosveprimet e policisë, por do të dalemi më konkretisht. Përsjell informacionet më të fundit përmes kolegut Fatjon Gjinaj që unë kam në këtë moment në studio. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje Armela, faleminderit, mirë se u qen. Dhe për të pasur një analizë paralelisht me Basir Çollakun, drejtori i informacionit Shiak Televizion. Përshëndetje kënaqësi gjithashtu. Dalemi fillimisht së bashku Fatjon. Çfarë kanë sjellë këto 24 orë të fundit lidhur me rrethanat e kësaj ngjarje që ka çuar deri në protesta në fakt të rinjve në këto 2-3 ditët e fundit? Po bëhen 5 ditë që nga ndodhja e ngjarjes dhe në çdo komunikat që përhapin autoritetet, aq më komplikuar bëhet të kuptohet se çfarë ka ndodhur në të vërtetë, kur në fakt nga ana tjetër organet ligjzbatuese, përfshirë Agjencinë Mbikëqyrës Policore, por edhe Prokurorinë e Tiranës, këmbgulin që disponojnë prova dhe materiale në disa aspekte kryesore që kanë të bënë me momentet e ndalimit të shtetasit Lar Kurti, edhe që janë të dokumentuara sipas tyre edhe përmes pamjeve filmike. Janë akuzat e familjarëve që pretendojnë dhe madje edhe në media publikisht, por edhe në dëshmi që kanë dhënë për para autoriteteve që i riu është dhunuar. Dikush prej tyre ka përmendur dhunën e ushtruar si pas ti në automjetin e patrullës së policisë që ka bërë shoqërimin e Kurtit drejt komisariat. Po, është shoku i Lar Kurtit, që ka përlu për media. Ndërkohë që nga ana tjetër mohohet nga autoritetet, por nuk di pse ka kaq shumë hezitim për ta zbardhur këtë ngjarje dhe për të publikuar pse jo edhe pamjet, sido që të jenë të momentit të ndjekjes, por edhe të ndalimit sidomos. Pamjet nga çfarë? Nga marketi, kamera kam... trupi ka pasur deklarata të ndryshme që kanë pasur ose nuk kanë jo, pasur? Jo, nuk kanë pasur, në dijen time nuk kanë pasur, sepse ato nuk përdoren më nga trupa e shërbimit policor, për arsye që nuk janë sqaruar kur, pavarësisht se ka patur një programim të tyre të masiv të futjes në përdorim nga punonjësit e policisë, një projekt me sa duket i dështuar, por nga ana tjetër, prokuroria dhe sidomos Agjencia Mbikëqyrës Policore ka pretenduar që e ka dokumentuar me provë çdo lëvizje të efektive të policisë, të tillë efektive të policisë që në deklaratën e parë për mediat u shprehen që është konstatuar që nuk kanë kryer veprime të kundraligjshme, siç u aludua për dhunë, por nga ana tjetër ditën e sotme prokuroria e kryeqytetit njofton që ka regjistruar një procedim penal dhe vazhdon nga ana autoriteteve të mos specifikohet se ndaj kujt ka nisur ky procedim penal, pavarësisht se përmend palët dhe palët janë sidomos efektive të policisë, duke mos përjashtuar edhe mjekat. Në momentin që nisi procedim penal, ka një indicie apo jo? Ka një arsye për nisjen e një procedimi penal, por ka edhe prova që ndoshta janë të siguruara apo që janë në kushtet e sigurimit të tyre. Pra thënë ndryshe, nuk mund niset një procedim penal pa pasur prova dhe pa pasur të dhëna konkrete. Mendoj që të cilat ne nuk i dim. Për këtë ngjarje, për shkak edhe të reagimit, por për shkak edhe e përgëzoj pse jo, edhe rolin që ka luajtur media, por edhe reagimit të shoqërisë, ju përmendët protestat, është detyruar disa herë nga ana e autoriteteve të dalin në deklarata zyrtare në lidhje me ngjarjen, pavarësisht se deklarata të cunguara dhe nuk përjashtohet mundësia që nga këta efektiv policia të ketë edhe prej tyre që të mbajnë përgjegjësi dhe nuk përjashtohet mundësia që të përfundojnë edhe në pranga. Por mos veprimës është shumë Fatjon, nga informacionet që ti ke nga burime konfidenciale, po them. Nga informacionet që ti ke se përgjatë tyre ditëve, këtyre burimeve jemi referuar më së shumti. Ti the, ka pasur një munges informacioni, ka pas munges transparentës, shpesher dhe ose informacione kontradiktore që kanë ardhur nga autoritetet, zyrtarisht. Pra, thënë kjo, nga informacionet që ti ke, nga burime konfidenciale, flitet më së shumti për mos veprimet të policisë, apo veprimet dunshme? Deri tani. Unë do të lexoj vetëm një paragraf që thuhet në komunikatën e përbashkët për shtyp të agjensisë mbikëqyrës policore dhe prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë, e cila thekson se nga vëzhgimi i pamjeve filmike që i disponon njoftimi i dytë, po, nuk evidentohen veprime të kundraligjshme nga ana e punonjësve të policisë dhe sot zyrtarisht ka një procedim penal përfshir edhe ndaj efektiveve të policisë që kanë marrë pjesë në shoqërimin e Lar Kurtit
mbrëmjen vonë të 19 tetorit në zonën e Don Boscos. Ndërkohë që, siç patanis të theksoja, që nuk përjashtohet mundësia, që ndodhur ndoshta edhe në kushtet e një presioni në thonjza që po ushtrohet nga gjitha anët, por sidomos edhe nga reagimet e opinionit publik, por edhe për shkak të materialeve që janë aktualisht në duart e grupit hetimor, të ketë edhe ndonjë ndalim apo arrestim, komunikim masa arresti ndaj ndonjë punonjësi të komisariatit numër 3 që ka marrë pjesë në shoqërimin e Lear Kurtit. Nuk përjashtohet si mundësi dhe nga komunikimet jo zyrtare na është pohuar që nuk përjashtohet si mundësi. Përpara se të kaloj fjalën tek Vesir Çollaku, ka pasur detaje të tjera sot që janë zbuluar përgjatë tyre 24 orëve që hedhin poshtë deklaratat më parshme të zyrtarëve, diçka që ja vlen të theksohet? Patjetër, unë e kam shikuar në çdo ngjarje ku është përfshirë struktura e policisë dhe veçanërisht të efektivë të policisë së shtetit, të cilit do sektor ata të jenë, tek mënyra se si është menaxhuar ndër vite, por bëhet fjalë për dy ngjarje, sidomos për dy ngjarje. Ajo e që ka një ngjashmëri në fakt edhe nga mënyra se si është artikuluar nga ana institucioneve Klodian Rashës, por edhe kjo ngjarja e ndodhur pak ditë më parë dhe unë do ta drejtoja gishtin, më vjen keq ta them sepse nuk e kam për karakteristik ta bëj, tek agjencia e mbikëqyrjes policore për një arsye të thjeshtë, sepse është agjencia që merret me hetimin e veprimeve të punonjësve të policisë dhe fatkeqësisht është një agjenci civile sot, ka një status civil, deri dje ishte u ndryshua. Fatkeqësisht po nga kjo agjenci, si në raste të tjera, por sidomos në këtë rast ka patur një kontradiktë dhe një kontradiktë të madhe që unë nuk dua ta besoj që ka qenë qëllimshme sa i përket asaj çfarë është edhe më komentuar sot mbi lëvizjet e punonjësve të policisë, veprimet e tyre, por sidomos mbërritja e tij në spitalin e Traumës. Është qartë. Dhe shoqërimi në komisariat dhe jo në spital sikundër është komentuar. Vesir Çollaku, ndjes që të lash në pritje, por për të ndalur detajet më të fundit të publikuara përgjatë ditës së sotme, le të themi, Fatjon Gjina e përmendi dhe dëshminë që kanë dhënë më herët në media mbrëmjen e djeshme kështu me radhë të afërmit e tij apo miqtë e tij. Cilat janë pikpyetjet që ti ngre lidhur me këtë ngjarje? Jo, si theksoj detajet shumë interesante Fatjonit. Të vana që vinë jashtë institucioneve dhe ata që përpunohen në dalin prej tyre, nuk përkojnë, nuk ka një lidhje organike në sigjarës dhe një nëse se të regurë së pa vëndër i të rinë. Ajo që më përpërshqyri, që pare është, kjo është një qështje e regjistuar me dhe një gjarë. Dhe, përpërinë është ajo që me mbritjel dhe me marë në ndorë të punë dhe edhi more, delegon me prime, jem dhe tyre, orë qërë njoftimi i prokurorisë, kur thoshte, pasi i rrinit të Berlis Rajonale të AMP-s, se strukturës që më herët ishte shërbimi i kontrollit që është bërë nga ankesave, a i strukturës që nga kompare nga dërrujnë përgjishën për së shtetit, më herët dërrujnë nga ministri, përëndëshëm, besoj se përstia nuk ka ndryshuar, në gjithë të ndryshime të shpesha, që të thonë që kemi një strukturë në cilë është jo fortë lidhur me të cilë i policinë e shtetit ka ana e drejtimit, por ka një vështirësi të jetojë policët pikërisht edhe kanë qenë në aksion, kanë qenë në veprim, kanë kryer ose nuk kanë kryer veprime. Po, flasim për veprime dhe mos veprime. Në të sasë në të kërë interesë në hetimit, në të ndonë tjerë, kam parë edhe dëshmi këta mund të asëm të vikimës, të shorë të pi, të cilë thalë kam përshmuar për gjua dhe ardhë vëgjua. Në shfarë sa të si do të rria, në në pyëtit, të shmetarë, të hektuar, të pandeur, të dyshuar të vëmushëm, për nuk besoj se është tabli i ligjor i drejtuesit të agjencisë policore, por kjo dhe dhe një shtetë një tërë, që të nga dhe një presinë dhe të vërrisë, dhe dhe shëtë në presinë i stajë e i tanishëm, së pa unë, mos të trova nuk me stajë, së më tepër, por e a e sa të ndajë në mjaftuash me për të ndryshë, është që së pashë në në përë, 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 nuk është normale, tjetë, së bashkë me AMP-n, thoni jo. Pra, ditë i përsaktojnë me një dajnë të tyre. Po nuk më tjeshtë në zdo fjerni bashkë më në përë, bashkë në shqyqyë të pasaj vëllë, po janë të tërë shtë njërë që duhet të duhet, sepse edhe rektori i përgjishme janë apos në pekarinë e përë, fëllimisht, unë nëse që të apërë në policia shtetë. Ajo është
sepse edhe ligji informacioni është i pasaj, po ka një drejtues profesionist. Jepi parasin më të qartë, më të plotë, të distancuar nga ministri, nga kryeministri, sepse është rregulluar ky shoqëri me ligj. Që të bëjë një punë profesionale dhe mos marrë mesazhe telefonata nga kryeministri. Pa që dhe nga lanë të shkojë me i punë të tërë. Nga e thëmë dhe kërë të ndësi dhe kërë zifi, i ti dhe i punë që njëhe për implikim dhe për shqyrje në gjare të mahenë. Tani, ti thua njëhet, unë boj lidh vetëm e në gjare në Rashës, që në kohën e gjarjes vrasjes e Klodian Rashës, ka qënë drejtor policie, për shembull. Për më tepër. Kemi rastin e Elbasanit e kështu me radhë, po. Në të dy rastë, përfshirë dhe këtë, pra një gutje armane të dokumentosur viktima, trafikant, vrasës, përdorusë në narkotike, ata fillimisht thanë që ka gëlltitur qesën me kokainë dhe pasaj që të doli për një lojë. Ti mos e bërë përpara se të ndodhë, edhe autopsinë, edhe ekspertizën, edhe emra të gjithë të fshehur. Edhe të krasha, një dhe që kishtë pistolet, përdor të drogë, shëndat të drogë, ta, dhe, se të policisë mbrejnë të hona pra atrake që e ndërgojnë pasaj të mërgurisë, që në kratës, a ka e sëzua të tjera që të definojnë, nëse probat, pretendimet, dyshimet, janë në hodhën e duhur ligjore, janë marë në formën e duhur ligjore, dhe jo, dhe një drejtuës atje dhe bënë komplet të si të bënë kam parë, kam në tu, kam vetua zërën e gjafës atje, është një të historisë i shtori edhe në të ras, të të thënë që polisët kanë kryuar dhe kryuar në korrekte. A në shkëllë që të imorën që përsaktoj, qëfar kanë kryuar dhe qëfar nuk kanë kryuar vëzhet të policisë dhe kryuar, si pas asaj që në ligjë përsaktoj. Këllu një dhe rrasin në Elbasanit. Por në kratë të prokurorët, zëvën së rrëve të redit, në fërën shëllë, i si u shkërbyrë me vajtë në stat, shpëndatë të parë të njëta publikisht. Tuk e thënë, s'kishtë më të rrëve, po s'kishtë atë, kishtë atë, Dollo në pa më pas. Ka një begë, a ka të dhe në përgjera të të nësishë, për e nga në të rëngu jetën të regjirës. Êshtë nga një të rëngë, të mesë nuk të të sakë më rëngë se ka. Edhe nëse marim, dakor, edhe nëse marim, tani, kjo është një ngjarje në time sipër, ne shpresojmë që të zbardhet, në një mënyrë ose një tjetër të zbardhet, arrit të zbardhet plotësisht si është e vërteta lidhur me këtë ngjarje. Në rastin e Klodian Rashës ndikuan, ja, duhet dalte një aspekt. Duhet dalte një aspekt. Në rastin e Klodian Rashës sigurisht ndihmuan pamjet filmike, por detajet se kush është vendosur pistoletën ende nuk e kemi të zbardhur sot. Po për te kësaj, nëse në përfundim të këtyre hetimeve lidhur me këtë ngjarje të vdekjes në mënyrë të dyshim të Larë Kurtit, nuk del që ai është dhunuar, por del që ka pasur mosveprime të policisë që kanë ndikuar në fund të ditës në humbjen e jetës nga ana e tij. Çfarë na tregon e kjo, edhe nëse është kështu? Ne u na tregon një që si është e fushuar, është e kontrolluar dhe ushtrimi i rrugës tash është një fenomen, nuk është aksesi. Ka njerëz që po humbin jetën për përgjithësi. Dhe nuk është humbur një jetë. Pyetja qëndron, a mund të kryeshim veprime kë një rritje tonë nësot. Që mos kishim një dhegu, pavarësisht, një shimeve për vepër penale të cilë, a i mund të shte kryer dhe shkuar apë në momentin që mund të lu. Sa i përëtje, do të përgjitje, ata që kam qenë në njërë dhe ata që kam jetoj sot, ku ka shenja të dukshme të përpjekjes për të fshehur diqka. Ata që duhet të zbarën, janë duke bërë të kundër të dhe veprimet e drejtanismës të cilat ne kemi mësuar, pikrisht nga njoftimet që ata kanë bërë vetë. Dhe në kryer të kësaj, këtij strumbullari, të ndron njeriu që dihet të fshehet në kryer të policisë së shtetit dikur, dhe në kryer të kontrollit të policisë së shtetit sot. Unë kam dëgjuar për televizionin tuaj, ka pasur një reagim dy ditë më herët, dhe do i përgjigjesh policisë së shtetit zonë Rrumbullaku. Ndoshta i shkurtër ishte të them reagimin më profesional drejt tanish. Të bëj kujdes të presim vetimin që të zbanim në vërtetë për rrethana për ngjarje. Pra, duket Riu që është i matur në rapor me qërka mundet në nuk do të nëzitore, asë nuk do t'ja kurla, për porësi, të delegoj dhe të orientoj vetimin, si që të rrasë ndonë. Por e qene, isa po ka duar me dhe tyrë nga kërëtoja, nuk është si ku isa po shkërbryrë dhe gjasë si ku i drejton vetimin dhe liu, ka dhe liu. A më përja këtu, a më përja të pytë shmetarë, a më përja referonë, a më përja kontekstit. Kjo është një ngudje, pasaj kamera, edhe të vandën ku ka ndodur, e curis, dhe në dërgjimin në posa e pasa e qëtëtar, se ka në prokurës në stafacion e shvisorje të shuar, të cilë ato të qenë afuar dhe ta e brëndësishme sot. Por, ato të mjëndisit, ku në drejtë, ato pak se kohë ka qenë publikuar,
treguaj se dhe primet e kryrë, e që është publikuar a kadrë. Dojmë për një shkelje dhe primet dhe tep të dhushme. A ka edhe shenjët, nga fotët e publikuar. Po. Klasin se aty nuk ka pasur shumë faqe në të proces. Nuk kemi dyshim për këto aspekte, po thua, pavarësisht gjithave. Se çfarë do dali në fund. Nuk kemi dyshime tashmë më, mjaftojnë këto pamje që janë regjistruar dhe janë transmetuar. Dyshime, tani, ka një problem se prokurorët nesër, gjykata më vonë, do të punojnë në bitë dosin që qënë policia shtetit. Nëse e prishin vendjare, i mikuin prokurorët thotë që shpeshe policia kërësorë të jatën, është kargoni policin në vendjare se në prishin vendjare. E qartë. Nëse ti pa mund sa marrë në këtë, rogëve, kamerëve, panurë, pëshmive, imazëve, atërë, materialit është folë dosë, i përcila prokurorit, do t'i ata më cilat taj do të orientoni dhe primet të tjera, e ku këta pa. Kushën të përcila në gjyka. Policia e shtetit, të ata oficerën të rëndë, aty njësë, le themi, thelbi dhe bërthama e hetimit, nësë ajo prishet, shkërmoqet dhe dështohet nga presionit të rësnia e autoriteteve cilët duhet të mbulojnë një siklet të shefit apo të kryeministrit, atëherë ne nuk kemi dosje, por kemi thjesht një viktim të vdekur apo të vrarë, për të cilën nuk bëhet drejtësi. E kuptova. Mirë, kemi dhe vetëm një minutë kohë Fation, sepse ka një deklaratë pas pak nga Partia e Lirisë, po për të ndalur në një detaj të fundit që vlen të theksojmë tashmë në përfundim të kësaj bisede. Duhet të theksoj çështjen procedurale që është bërë nga ana e punonjësve të policisë, përfshirë edhe punonjësit që kanë qenë në patrullim, por edhe në stacionin policor numër 3 në kryeqytet, sa i përket regjistrimit të mungesës së regjistrimit të disa elementeve dhe procedurave që janë të domosdoshme në regjistrin e komisariatit. Çështja e dytë ka të bëjë me një video që është publikuar së fundmi dhe që tregon momentet e ndalimit pas vrapimit dhe ndjekjes nga ana patrullës së policisë së shtetasit Lear Kurti. Në atë video është evidente dhe është dukshme që ai ka patur probleme të theksuara shëndetësore, ndërkohë që kjo nxjerr në pa edhe mungesën ndoshta të profesionalizmit, ftohtësisë dhe vigjilencës së punonjësve të policisë, të cilët në dijen intime kanë qenë të bindur që ai po shtiret ose ai po po bën një plan për të shmangur edhe kapjen e tij dhe nuk e kanë kuptuar. Ndërkohë që ai duhej dërguar në atë moment në spitalin e Traumës. Edhe një fakt i cili nuk është përmendur shumë kohët e fundit ka të bëjë me momentin nga në fillimin e ndjekës në rrugën Riza Quka për në bashkimin e saj me kryqëzimin ku degëzohet me rrugën Don Bosco. Ka qenë një ndjekje dhe në dijenin time dhe në informacionet që un kam referuar dëshmitarve, por edhe deklaratave që janë bërë nga grupe të caktuara që janë marrë në pyetje dhe persona shtetas të caktuar që janë marrë në pyetje të afërm, punojnës policie, por edhe persona që kanë objektet apo dyqanet e tyre, aktivitetet e tyre, më kanë komunikuar që nuk ka qenë një ndalim nga ana punojnësve të policisë, por ka qenë një vetë ndalim. Dhe kjo më bën të besoj dhe është e besueshme edhe për një kategori të caktuar edhe mes tyre të ekspertëve të fushës që Learti ka ndaluar vetë dhe ky ndalim mund të jetë bërë për shkaqe shëndetësore. Ka patur të bëjë me shkaqe shëndetësore. Një gjë e tillë e shton dyshimin e arsyeshëm që ka ndikuar jo vetëm vrapimi, jo vetëm ajo çfarë doli pastaj që u gjet në organizmin e tij, por kjo të paktën duhet të kishte ndërgjegjësuar për të kuptuar punonjësit e policisë se çfarë po bëjnë, kë kanë përballë dhe ku po e dërgojnë. Dhe konfirmohet nga komunikimi zyrtar i cili shpreh se 7 minuta ka qëndruar në vendin e ngjarjes Lear Kurti, një qëndrim që sipas saj është bërë dhe kohë e cila është kërkuar për t'u qetësuar ai, nga çfarë të qetësohet? Pikërisht të qetësohet sepse ai nuk ishte mirë. Nuk ishte mirë. Shumë e rëndësishme edhe ky detaj i fundit që ti përmende. Faleminderit fat. Po, Basir, ke edhe diçka të fundit? Po. Po, un kam takuar një nga shokët e tij. Dhe që njihen prej vitesh, prej 20 vitesh. Po, herë. Do të kam thënë që fizikisht ai paktën ishte njëri që merrej me sport, me palestër dhe ishte i pash shesur le të them nga simptomat e tjera që ata nuk kishin hasur dhe një nga gjërat që mendoj se duhet të kishte bërë prokuroria, oficerët që kanë qenë në atë operacion, aksion, u bën një test për prokurorin droge.